Djali dhe tremurgjit. Një natë, djali u shfaq tremurgjve dhe u tha: "Nëse do t'ju jepja fuqinë për të ndryshuar diçka nga e kaluara, çfarë do të ndryshonit?" I pari për tyre, një njeri me zell të madh apostolik, u përgjigj: "Unë nuk do të lejoja Adamin dhe Evën të bien në mëkat dhe njerëzimin të largohet nga Zoti." I dyti për tyre, një njeri plot mëshirë, i tha djalit: "Do të ndaloja të largoheshe nga Zoti, duke dënuar veten përjetësisht." I treti për tyre, një njeri shumë i thjesht, u ul në gjunjë, bëri shenjën në kryqit dhe u lut duke thënë: "Zot, më liro nga djalli dhe nga gjithçka që mund të kishte ndodhur dhe nuk ndodhi." Djalli, duke bërtitur dhe duke u dridhur nga dhimbja, u shtuk. Dy murgjit e tjerë, të habitur, i than vëllait: "Vëlla, pse reagove kështu?" Murgu ju përgjigj atyre: "Në radhë të parë, sepse nuk duhet të hyjmë kurrë në dialog me djallin. Së dyti, sepse nuk ka njëri që mund të ndryshoj të kaluarën. Së treti, sepse interesi satanit nuk është të demonstroj virtutin tonë, por na bëjë të bijem në kurthin e së kaluarës, duke na penguar të jetojmë mirë në të tashmen, e cila është e vetmja kohë që Zoti na jep për të bërë vullnetin e Tij. Prandaj, le t'ja besojmë të kaluarën tonë mëshirës së Zotit, të ardhmen providencës së Tij, dhe të tashmen hirit të Tij."